Tani, me vendimin e gjykatës kushtetuese, numerikisht dhe mbi në shumë, mas shumë t'i ka fitu e sundimi i ligjit. Kanë fitu prokurort, kanë fitu gjyqtarët, kanë fitu ata që mballafaqohen me dobësin më të madhe që i kemë shtetë sundimi i ligjit. Pse nuk po bardhën këtë debat, po bardhët e rritë rrogëve? Nuk është e vërtet, është rritë rroga vetë nominalisht, mirë po është rritë rroga edhe një gamit njerëzve të mdhej që punojnë në këtë sektor. Që cilë i ka përfshisë këtë rasisht, për shkak që është të ka qenë në ligjë? Ka qenë plëtsisht e mendume, ma si duhet me thonë, tashu në mdhut me kryeministri është ka rrenë modest. Ky nuk është ligjë rritës të paga, ky është ligjë i nivelizimit të pagave, është ligjë që e këthen drejtsin, është ligjë që nuk mundet një institucion me një ligjë saktum, ja bu vetit rogën 1500 euro, e me pas rogën drejtori bugjetit Kosovës që minagjën 2.1 miliard euro, me pas rogën 2 herë më dvogël se një asistente e një drejtori ekzekutiv një agencion. Kjo është plëtsisht e patolerushme. Dhe qka po bën qeveria Kosovës, për dalim për herës kalume ku ka shku veç një ligjë, po i vendos 3 ligje që vendosit kontura, shtylla e një administratët shtetit. Dhe mbi këtë bazë, ndërtohet nivelizimi. Ma nuk ka mundësi do të tëtë kushdo, qyshdo, mi alon titullin vetit, zyrtar i lartë për fotokopje, zyrtar i lartë për integrime evropiane, zyrtar atje, po e ka saksisht të definume dhe të të hirarkim e titullit dhe hirarkim e pagës pas tyret ligjeve.